Tambrahimi shkrin së qeshuri me hyrjen e ti duke thënë një batutë tepër për të bukur, kur ai pyetet nga Diola se çfarë profesioni ka, ai thot, VIP. Kjo gjë sigurisht që ka shkaktuar mjaft të qeshura në studio dhe jo vetëm dhe në shtëpinë Big Brother VIP Albania, ku banorët duket se po i hyn një frymë e re, e cila është me të qeshura dhe pozitive.